Përshëndetje Virgjereshat të mia shumë të kujdesshme. Kjo është parashikimi i juaj për vitin 2026. Parashikim i gjatë edhe me shumë kujdes ta keni çdo datë që t'ju them. Ju jeni shaje tokës me elementin tokë, jeni të ndryshueshëm, pra motrat e binjakut. Edhe jeni të sunduar nga Merkuri. Kemi folë për Merkurin të binesh të keni video nëse do një me ditë se çka është Merkuri në fakt, edhe jeni të sundum edhe ju edhe binesh për të njëjtës planet. Kjo planet për të gjithë neve është shumë e rëndësishme, jo vetëm për juve, edhe për neve është e rëndësishme që s'jemi as virgjeresh e as bineq. Virgjereshat janë shaja e kujdesit, ata që kujdesen për të gjithë, edhe që njihen gjithmonë që kanë mangu kujdes prej të tjerëve. Pra, na ndërë me folë sot për eventet të cilat i takojnë virgjereshave edhe si do të ndikojnë ata evente në jetën e së cilës virgjeresh. Nisim prej Saturnit, i cili me datën 13 shkurt del në Dash. Aty do t'jetë deri në vitin 2028. Ky pozicion planetar për juve ndodh në fushën e transformimit. Jeni të obliguar që të transformoheni, ta transformoni veten në pamje fizike, në mënyrën se si e shihni paren, në mënyrën se si e shihni partnerin, në mënyrën se si e shihni punën, në mënyrën se si e shihni përgjithësi jetën. E keni periudhën transformative 2 vjet e gjys afat kohor për të menduar çka në fakt ju dëshironi. A është ajo çka keni sot, ajo çka ju dëshironi me pas. Me njerë mas këti eventi shkojmë të Jupiteri, i cili me 30 qershor del në shenjën e Luanit. Ky event qellor është i rëndësishëm për të gjithë neve edhe për juve. Për juve mas pakti ndikus, sepse e keni në fushën e 12. Çka i bjen kjo? Kjo i bjen që Jupiteri, i cili është benefiku më i madhi, ka shku me flejt për juve. Që i bjen që ju keni kalu periudhën shumë të rëndësishme në jetën e juj, edhe tashmë jeni pak në pushim. Pak në pushim sepse se cila gjë në univers është cikël. Përfundon një cikël, nis një tjetër cikël. Për juve do të vi viti tjetër shumë i rëndësishëm, 2027. Në 2026 ju duheni mi pas të qartë totalisht se çka është ajo që dëshironi ju, si e shihni veten në të ardhmen, cili është pozicioni juaj në shoqëni, cili është pozicioni juaj në karrierë, cili është pozicioni juaj në familje ku jetoni, cili është pozicioni juaj përgjithësi me njerëzit e juaj të afër. Edhe keni një vit kohë me mendu këta, me riformatizu, për me qenë gatshëm për 2027-ën, e cila do të bijnë për juve shumë risi. Flasim për një tjetër event i cili shumë i rëndësishëm edhe kryesori për juve, është një eklips lunar i cili ndodh me datën 3 mars në fushën e juaj të parë. Ky eklips, edhe secili eklips, por ky për juve pak më i rëndësishëm është data 3 mars, mos e harroni, 2 ditë përpara, 2-3 ditë përpara, 2-3 ditë përmas, në atë javë, duheni me pas kujdes sepse hana do të errësohet në tërësi, që i bjen do të largohet, që i bjen është një periudhë shumë e mirë për të menduar pa emocione. Hana është emocionalja jonë, pjesa jonë e ndishme. Kur ajo eklipsohet, dhe me thonë, është një javë kur ju keni mundësinë pa emocion edhe me logjik të thjeshtë, me i mendu senet edhe me e kuptu veten. Veten edhe dëshirat e juaja. Ky eklips do t'ju jap një mundësi që ju të transformoni totalisht, ta shihni një të vërtet tjetër për juve edhe një realitet tjetër. Mundësi shumë e bukur. Duheni me ditë që të gjitha eklipset e kanë efektin deri në 6 muaj, mos u gutni me i pru vendimet, mos u gutni me ndryshu çka diun mi ke flok të zeza më shko mu bo bjonde, ose çka do tjetër që ka të bëjnë me pamjen e juaj, është mundësi super e mirë për ata që dojnë me vendos me u dobësu, është një mundësi super e mirë për ata që dojnë me marrë çfarë do lloj ndryshimi në pamjen e vetë fizike, në mënyrën se si i paraqit të tjerëve, stilin e veshjeve me ndru, e çka do tjetër që ka të bëjnë me juve personalisht. Për tjetër event do të flasim për një tjetër event i cili ka të bëjnë me punën, ndodh me 17 shkurt, është një
eklips solar, në këtë radhë dielli na eklipsohet, dhe më thonë që diçka na ka ndalë diellin, diçka na ka ndalë, unë nalë që kë reflektore tash punon vetëm kënej, vetëm kë reflektori kënej, dhe më thonë drita, ose do t'i bie një anë ku ju nuk keni fort dëshirë me i ra drita. Do të zbulohet diçka që ju fort nuk keni qef me u zbulu. Kjo ndodh për juve në fushën ku ka të bëjmë me punën, me shëndetin, me rutinën, për disa birgjeresha është me rëndësi me i bo analizat, me kuptu çka ka për mrenda, nuk e din ata, për ata që janë pak ma në mosh, për ata që janë pak ma të ri, me rishqyrtu shpinë e vetë, mënyrën se jetojnë, me rishqyrtu punën, a është që kjo puna që ju dëshironi me bo, mos bëni punë që nuk i dani, për asnjë parë në botë. Jeta ma periudha gjatë ditës ma e gjata që na kalojmë është në punë. Me shku në punë që se dënë, për 8 orë me radhë, çdo ditë, është kohë e humbur, nëse nuk e dëni atë punë, ndrojeni. E keni eklipsin në 17 shkort, i cili do t'ju japë mundësi edhe aftësi tjerë. Nuk mund universi më ju dhënë një tjetër shansë nëse ju nuk shkputeni nga vjetra. Doni mu shkput nga mendësia vjetër, nga pamja vjetër e vetës vetë, nga ajo se qysh e keni përjetu jetën deri më sot, për me i dhënë mundësi universit më ju dhënë një tjetër shansë, edhe një tjetër variant ju jenë më të mirë edhe më të bukur. Pas këtij eklipsi poshtu kemi një tjetër eklips i cili vjen në gusht, 12 gusht, e ky ndodh në Luan, 12 gusht Luan e kena përmend shumë. Pritën e ndryshimet më dhonë në sistemin e njerëzimit, në sistemin e vlerave, në atë që ka na vlerësojmë, që ka na duket e vlefshme. Apenini shumë shpesh po folin për televizione, kjo vlerë, kjo so vlerë, kjo vlerë, kjo so vlerë. Sistemi i vlerave është individual, të gjithë na i kemi vlerat tona, të cilat na mendojmë. Dikush mendon që është më e vlefshme familja, dikush mendon shëndeti, dikush mendon bukuria, dikush mendon mësimi, dikush mendon biznesi, dikush mendon parja. Të gjithë na e kemi sistemin ton të vlerave. E ju e keni mundësinë e mirë me 12 gusht, edhe që atë java ne e kënej, me u marrë me atë, me kuptu se çka është në fakt sistemi i vlerave t'juja. A vlen ai vjetri, apo do të me kriju një sistem të ri të vlerave? Mos hezitoni me ndru sistemet e vlerave, sepse po ndryshon gjithçka shumë shpejt. 2025 ka qenë vitit në të cilin na kena vyt me reflektu edhe me kuptu se çka në fakt kena vlerësu deri sot, edhe a duhet me vazhdu me vlerësu akoma, kurse ata që se kanë bode i tash e kanë shansën në 2026 të fundit, dhe në 2030 gjithçka do të ndryshoj. Ashtu thot astrologjia. E kemi po ashtu edhe një tjetër eklips lunar që është në gjysmak, nuk është total, si këto tjerat paraprakët edhe janë të domosdoshme. Kur e kemi një eklips lunar të gjysmë ose pjesëtar, pjesërisht, eklipsohet hëna, luna, lunar, i thëmë na hënës. 28 gusht për juve, 28 gushti, ose fundi gushtit, flet për një mosmarrëveshje në raportet e juaja martesore, kontraktuale, çfarë do lloj marrëveshje, çfarë do lloj marrëdhënie që e keni me marrëveshje. E aty mund ta kemi një problem, kujdesuni, ka fundi i gushtit, fillimi i shtatorit, që të krijoni kufi të ri në raportet e juaj. Është shumë e rëndësishme me mos me shkput raportet. Me rëndësi edhe më e vështirë, edhe më dinjitoze është me i ndru kufit. I ndroni kufit, mos i ndroni partnerat, se punë me janis për fillimit. Kështu që e keni mundësinë e mirë që të krijoni pozicione të reja edhe kufi të ri. Edhe e fundit si event qellor, i rëndësishëm, ndoshta më i rëndësishëm për juve, shumë i rëndësishëm. Nuk ka më të rëndësishëm, ka më të rëndësishëm, por shumë i rëndësishëm. Është karriera, miq. Urani në fushën e karrierës, urani na bën befasi, vendimet të cilat i bim befasishëm, të cilat në momentin e caktuar ka një moment kur na thojmë që kjo nuk shkon më. Edhe tutemi me pruçat vendim. Kur e kemi uranin këtë pozicion, nuk na vet. Urani i bjen rrethonat që na mos me mujt mo. Universi gjithmonë punon për të mirën tonë, ka njerë neve na duket mirë, ka njerë na duket keq, po gjithmonë në fundel që ka qenë mas miri që ashtu qysh. Universi ose Zoti e ka para pa për neve.
ju të cilët keni qef me pas një hartë natale, me kuptu pozicionin planetar, si ka qenë kur keni lind jo, edhe çfarë energjie keni ju, për çka jeni të marruar, për çka jo. Në cilin vit kur do t'ju hecë pak më mirë, kur e keni periudhën më të mirë për martesa, për të takuar dikën që do të krijoni diçka më të madhe. Kur është koha për të fokusuar me tepër në karrierë, në punë ose çfarë do tjetër, mundeni mi pas një hartë natale, normalisht nëse më kontaktoni në rrjetet e mia sociale, i keni të afishuara poshtë ekranit televizor, edhe numrin e telefonit. Harta natale bëhet online, e keni një pakesë simbolike edhe pastaj e keni terminin me mua. Pra, juve virgjëreshët e mia të dashura, këtë vit pak pushim, pa evente të rëndësishme shumë. Edhe urime vitin 2026, në ndiqni, të but me veten, shumë kujdesshëm me të tjerët.